Tashi ça procedure kemi tashi? Ju lutem, ju lutem. Po ça procedure ne kemi filluar? Ju lutem, i kam dhënë fjalën kryeministrit, zoti Saliani, ulën në vend i kam dhënë fjalën. Po jo, pa asgjë s'mund ta merrni peng seancën si çdoni juve. Zoti Saliani. Edhe një herë, jemi brenda interpelancës. Brenda interpelancës nuk ka kërkesë për procedurë. Rregulloren e njëni, respektoni rregulloren. Jemi brenda interpelancës. O, ju djemte. Jo, të lutem, nuk ka brenda interpelancës. Jo, nuk ka kërkesë për procedurë brenda interpelancës. Jo, të lutem. Kemi parë gjithë proces verbalin, është vepruar eksaktësisht. Jo, nuk mundet sepse je në shkeljet rregullores, zoti Saliani. Zoti Saliani, je në shkeljet rregullores. Jo, nuk mund të ndërhysh në mes të interpelancës. Nuk mund të ndërhysh, pastis mund ta marrësh peng. Pastis mund ta marrësh peng. Ti ca më pak mund ta marrësh peng madje. Jo, jemi në mes të interpelancës, zoti Noka. Ju lutem, foli zoti Çollaku, do të kthej përgjigje kryeministri. Zoti Saliani, ju lutem uleni, mos e bëni pis këtë seancë, ju lutem. Zoti Saliani, ju tërheq vërejtjen. Zoti Saliani, ju tërheq vërejtjen. Ju lutem uluni në vend. Fjala për kryeministrin Edi Rama.